sem nesejt në adene me voftina sheshin për lujt. Ndëruar familje Kajtazi, të ndëruar përfaqësues të Federatës së Futbollit të Kosovës, me në krye kryetarin Agim Ademi, të ndëruar përfaqësues të pushtetit lokal, me në krye me nën kryetarin Alen Tahi, të gjithë të pashtetarë, trener dhe ju qytetarë të pranishëm, mirë se erdhët të këtu bëjmë për të zvoluar pllakën për kurtimore, kushtuar i shkretarit tonë e bashk mushatarit tuaj Erion Kajtati, tashme të ndjerë, i kishaftuar fillimisht për një minut heshe për të ndëruar vej për njerit. Kryesia e klubit futbollist Tek Trepsha 89, në mbledhjen e fundit ka vendosur që stadiumi me barë si në Tek prestot të quhet stadiumi Erion Kajtazi. Dëshira jonë ishte që në fund ta shohim Erin duke lutur, por jashtë Zoti deshte ta ketë afër atë engjël. Dhe ne për të përkortuar Erin vendosim që stadiumit s'ka sot të ketë emrin e tij. Si për familjarë të nderuar Kajtazi, si për neve, si klub, e për shoqërinë në përgjithësinë, ndoshta do të jetë e vështirë, por duhet të ndjehemi kënaqur që patëm në përjetësinë në këtë mënyrë diamantin tonë Eri. Fillimisht, kisha ftuar për një fjalë gratësi në kryetarin e komunës Alen Tahiri. Faleminderit shumë prof, mirëdita të gjithëve. Të nderuar familje Kajtazi, të nderuar prind të rionit, të nderuar kryetari Federatës të futbollit të Kosovës, të nderuar presidenti i klubit Trepsha 89, veprimtari i madh i sportit, posaçërisht të futbollit në shtetin e Mitrovicës dhe Trizeka, të nderuar veteran të sportit, të dashur bashkëmoshatar të Erit, të dashur qytetar të Mitrovicës. Për gjithë neve, sot është një dhimbje dhe sigurisht që ndarja nga jeta e Erit na ka mërzit gjithëve, edhe si shteti Mitrovicës, edhe si sport, edhe si komitet i futbollit Kosovës, mirë po të gjithë ata që kanë dëgjuar. Në këtë dhimbje të madhe, supori familja, po të gjithë ne duhet të gjejmë forcën e madhe dhe me krenari, çdo herë ta kujtojna një djalë të sjellshëm, një djalë të shumë të talentuar dhe me perspektivë të madhe, i cili në mënyrë
në fushën e sportit ka ndryuar jetë. Është dhimbje sigurisht, është ndjenjë, është emocion, mirë po krenaria dhe vlerësimi e respektit duhet të jetë më i madh dhe duhet që të na bashkojë dhe të na kontribuojë që të gjejmë forcë dhe të vazhdojmë tutje të punojna dhe të kujtojna çdo herë me krenari. Për qytetin e Mitrovicës, por edhe për këtë sport, fushë të sportit, është krenari që shënga sot do të mboj emrin e talentit të madh Erjan Kajtozit. E përgëzoj edhe njëherë klubin e Trepçës 89 për idenë, iniciativen dhe për këtë veprim shumë të qelluar dhe njëjtën kohë uroj që sportistat, talentat, çdo herë ta kujtojnë me krenari Erjan Kajtozin dhe me këtë akt, me këtë veprim, Erjan Kajtozi do të jetë i përjetshëm, i simbol dhe model për gjeneratat e reja në qytetin e Mitrovicës. Të se futbol të Kosovës për një fjallë rasti Agim Ademi. Ndërruar familje Kajtozi, ndërruar në kërtor, ndërruar kërtor e kjubit Trepçës 89, bashkëlojtar të erit dhe lojtar të tjerë, sportist. Sot, pra, klubi Trepçës 89 për bërë një vej për madrështore, duke ditë se dhimbja ka qenë jashtëzakonisht e madhe për humbjen e antarit e tyre dhe antarit e reprezentacionit të Kosovës, erit, i cili sot është në botën e hapshimit, por sigurisht që të këta bashkë lojtar dhe të klubi do t'jetë prezent për gjithmonë me vendosin e emrit të ti në stadionin e sot shumë të ku jemi. Andaj, kjo vepër e klubit futbolistik Trepçës 89 të regon që është një klub i organizum dhe që se cilin lojtare konsideron jashtë zakonisht shumë dhe kjo është veti jashtë zakonisht e mirë që është për të lehtruar dhe sigurisht dhe të apon krenar edhe familjen po edhe neve se dhimjen tash duhet të akthejmë në krenari për herin sepse heri me këto vjetë aq i ri që na iku sigurisht kalon vepra po shije që kalon vepat muaja sikur të jetonte edhe nisi vjet. Pra, disa njerëz janë që nuk vdesin kurrë i tillë është edhe Eri, i cili është kriju tash në motive sigurisht do tjetë në model dhe do tjetë në inspirim për të gjithë juve së harë që vini në këtë stadion që të kryin i stërvitet e juve apo ndeshet të akini gjithmonë për bazë dhe të akini si motiv, si betim nda i ti për të bo sportista kulminant dhe për të bo njeri i mirë se që është e Eri. Prandaj, thojnë që kampionet nuk vdesin kur dhe për kundër që ne e bënë një minutjeshtje për Erin që nuk është të mjaftushme asë njëherë, po gjithë mund të tjetë kujtime tona, unë propozoj këtu që tashe tutje mësë bëj minutjeshtje për Erin, po joftoj të apojmë një minut të rukitje për Erin. Faleminderit shumë, i përjetëshëm të jetë kujtimi për ta, me që Eri ka qenë edhe antarë e stacionit në sot për familjen, kemi bo tresën e Erit, që e kemi këtu në vetit do tjetë sot dhe kjo tres nuk do tjetë mo në ekipën e komtarës tonë, për do tjetë si dhurat nga gjithë lejtarët në nëshkimet e tyne për Erin. Eftaj familje që të merë këtë dhurat dhe topin të cilën e kanë lujtë ndeshën e fundit në repstacionit. Faleminderit kryetarit për këtë fjallë rasti, faleminderit. Ne, kur kryshatarët në fund njësa fjallë në emrë të familjes Kajtozi, ju falenderojnë të gjithë dhe qëtetë ko për të arru në këtë zbulimin e plakës për kutimore. Në zbulimin e plakës për kutimore, iftoj kryetarin e Trepçës 89, Abedin Zekin, Pekin, kryetarin e Federatës e Futbolës të Kosovës, Akim Ademi, dhe në kryetarin e Komunës, Arjan Tahiku, Tahiri për të apërë zbulimin e plakës për kutimore. Kajtazin
Lloj, doj dhe të prejet në paqe. Ju falenderit të gjithve. Po, është e vërtet, është një moment shumë pas rostit që në ndodhi, prap një mërzi e madhe për neve. Kjo është mendoj që është sani më i vogël që kena mujtë me bu për një lojtar dhe një person që është ka qenë Eri. Eri ka qenë një talent shumë i madhë, një djali i shkëlqy shumë. Kjo është, thash edhe njerë, kjo është një send shumë i vogël që mundu me bu dhe kena pas me bu për Erin. Eri ka qenë një lojtar të cilin edhe gjeneratat e tjera, treja, po edhe në ekipën e parë e kam pasë, më i me thonë si model, si një punëtor i madhë, një djali i shkëlqyën, komë na mungu tome, po besoj, nështë komë na vjeka mërzia pa kur e shumë që fusha do të thirët në emrin e Erit, edhe pse na kena pasë si familia, si klubi, si na trenirat, kena pasë tjera plane me Erin, po Zotit është të dashti Allah e të dashti ma shumë se na dhe do të apërkujtojmë gjithmonë Erin, nuk do të harrojmë kur. Merë ma styrë një një styrë.